Mbarvajtja e sezonit turistik ishte në fokus të takimit që Ministrja e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro zhvilloi në Shëngjin, gjatë takimit me kryetarin e Bashkisë së Lezhës, Pierin Ndreu. Do t'jenë kontrollet shumë të repta, si për zaptimin, por ashtu dhe për respektimin. Bashkia e ofron me kasë fiskale shërbimin e çadrave, Bashkia Lezhë. Të njëjtën gjë do duhet ta bëjnë të gjithë subjektet private që siç presin kupona fiskale në restorant dhe në hotel, do ta bëjnë këtë edhe për çadrat dhe shezlonget që ofrojnë. Sepse jemi absolutisht në mbështetje të biznesit privat që të shtojë të ardhurat, të shtojë ekonominë, por po kështu duhet shlyejmë dhe detyrimet e ndaj shtetit që të mos kemi ekonomi informale. Sipas kryebashkiakut të Lezhës, edhe në plazhet publike që administrohen nga bashkia janë vendosur çadra. Çadrat rinë të mbyllura, këtu është stafi i bashkisë, të cilët nëse pushuesit duan, mund t'ju ofroj me çmimin e publikuar në tabel 400 lekë të reja. Pagesa është me kasë fiskale. Dhe pagesa është me kasë fiskale. Pra askush nuk mund të hyjë këtu nëse nuk merr faturën. Ministrja Kumbaro foli edhe për ata qytetarë që kanë shtëpi në plazh. Dhe banorë, të cilët kanë shtëpit, mbulin çadrat në qershor dhe i shkulin në shtator. Edhe ky zaptim është zaptim nga individi, po jo nga zaptim nga subjekte private, pra komerciale. As këtë nuk do ta lejojmë sepse çfarë është publike, është thjesht ditore, nuk mund të jetë publike 3 mujore. Kumbaro u takua dhe me përfaqësues të Policisë së Lezhës, ku kërkoi bashkëpunim për mbarvajtjen dhe sigurinë e sezonit turistik, i cili pritet të jetë me flukse më të larta vizitorësh në krahasim me vitin e shkuar.